Genta Ismaili po punon për këngën e re, ndërkohë tërbon fansat me një veshje tepër sensuale. Këngëtarja kosovare Genta Ismaili është duke punuar për këngën e saj më të re, që tashmë ka disa kohë që e ka paralajmëruar. Por përveç informacionit për projektet e saj muzikore, Genta Ismaili ka publikuar foto dhe video nga jeta e saj private. Në një prej tyre ka tërbuar fansat pasi këngëtarja shfaqet me Rob Dishant.